Kryeministri në detyrë Albin Kurti I ka shtuar me vetëm 250 euro kursimet e tij krahasuar me një vit më parë, sipas deklarimit të pasurisë të cilin e ka bërë pranë Agjencisë për Ndalimit të Korrupsionit. Kurti ka deklaruar 1800 euro kursime nga paga, ndërsa në deklarimin e kaluar ka pasur 1550 euro. Sipas deklarimit, Kurti ka pasur të ardhura vjetore 20278.12 euro nga paga neto si kryeministër. Kurti s'ka deklaruar të ketë përfituar nga dietat nga udhëtimet zyrtare jashtë vendit. Në formularin e pasurisë, Kurti ka shënuar se nuk ka asnjë lloj të ardhure tjetër përpos pagës si kryeministër. Te pronat e paluajtshme, ai ka deklaruar banesën 67 metra katror në emër të bashkëshortes. Sipas tij, vlera e kësaj prone shkon 400.000 euro, që sipas deklarimit është marrë me kredi që zgjat deri në 2052. Banesa është blerë në vitin 2018. Paga neto e bashkëshortes së tij është deklaruar 44.100 euro, e punësuar në Nupi në Norvegji. Ai ka deklaruar detyrime me vlerë 250 euro për qiranë e banesës dhe 170.000 euro të mbetura për ta paguar blerjen e apartamentit në emër të bashkëshortes.